Mira, atëherë do të flasim tani për shkollën për aktivizëm, që është një mundësi për edukim profesional të organizatave dhe shoqërisë civile, pra të shoqërisë civile. Thirrja për aplikim për gjeneratën e 3 të shkollës për aktivizëm është e hapur deri me datën 23 prill të vitit 2023, pra të këtij viti, dhe na treguar pak më shumë për shkollën për aktivizëm. Ne kemi ftuar në studio Sara Salihun, që është zyrtare e projektit në KCSF. Mirëse edhe Sara. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jan. Mirë se jeni. Ne shumë të na treku më shumë për shkollën për aktivizëm, edhe domethënë sa herë që është një shkollë që po më duket diçka e re. Mandej për aktivizëm kur i shtohet edhe kjo, e bën më interesante sepse është një diçka që nuk është që e kemi dëgjuar deri sa po vjen, 2 vjet më herët, 3 vjet më herët kur është kur është domos për viti 3 ja merr dorën. I treti i vërtetë, thoj bëll ashtu në popull. Edhe ndoshta fillimisht më na tregu pse u iniciua shkolla për aktivizëm, edhe mandej çfarë qëllimi i shkollës, edhe çaj vjen shkolla për aktivizëm. Patjetër. Fillimisht ju falenderoj shumë për ftesën edhe për hapësirën që na keni dhënë për me promovu thirrjen për shkollën për aktivizëm. Siç e thaket edhe ju, si vjet është viti i tretë apo edicioni i tretë ku na do të përballemi me gjeneratën e tretë të 20 deri në 25 organizatave, të cilat do të përzgjidhen deri me 23 prill. Pra, ka shko hapësira për 20 deri në 25 organizata? Ka qenë kështu prej fillimit? Prej fillimit ka qenë e njëjta. Fillimisht kisha dashur pak me u ndalë te qendra e burimeve për shoqëri civile e cila e organizon shkollën për aktivizëm. Do thotë te qendra e burimeve për shoqëri civile në Kosovë është projekt i cili bashkëfinancohet nga zyra e Bashkimit Evropian dhe Suedia, ndërsa implementohet nga KCSF, do thotë Fondacioni Kosovar për Shoqërinë Civile dhe Community Building Mitrovica apo CBM, e cila është një organizat partnere e cila funksionon kryesisht në Mitrovic. Qendra e burimeve për Shoqëri Civile në Kosovë e ka për qëllim ngritjen e kapaciteteve të organizatave edhe krijimin e një bazament të qëndrushëm të funksionimit të tyre. Qendra e burimeve ofron shërbime të shumë ta falas për të gjitha organizatat e njëra për i tyre është pikrisht shkolla për aktivizëm. Në të shkolla për aktivizëm i ka dy qëllime kryesore. E para është ngritja e kapaciteteve të organizatave të vogla të mesme edhe me veprim në komunitet, gjithashtu edhe krijimi i rrjetëzimit apo krijimi i grupeve të ndryshme të organizatave të cilat qojnë për para qëllime edhe nevoja të përbashkëta. Pra, nuk ka rëndësi organizata të jetë, për shembull, e themeluar vite më parë, ose të jetë organizatë që është themeluar tash së fundmi? Ajo nuk është e rëndësishme. Një prej kushteve kryesore është që organizata të jetë regjistruar pavarësisht në cilin vit. Është regjistruar, vetëm duhet të jenë të regjistruara në Kosovë, duhet të kenë veprim në komunitet apo aktivitete të cilat mbledhin antarë të ndryshëm të komunitetit, edhe gjithashtu duhet të kenë të identifikuar nevojën për dokumente të brendshme të organizatës apo për zhvillimin e dokumenteve të ndryshme. Edhe një organizatë që ka një qasje serioze, apo një organizatë që ka plan me met gjatë, se organizatës të shni civile kemi shumë për tyre gjithashtu nuk janë funksionale, apo jo? Pikrisht, për atë një prej kushteve tona është si që cekat që tjetë pjesë aktive, dhe të ketë aktivitet të vazhdushëm dhe të përfshi pjesëtar të ndryshëm të komunitetit, kjo është një prej kushteve faktikisht të pranimit. Po, kemi parë organizata të cilat janë themelu për një aktivitet, për një, po mendoj, ngjarje të caktuar, për një projekt caktuar, edhe sa po ka përfunduar ai projekt, do me thonë, kam bjetë pasive për një kohë shumë të gjatë. Për fat keq, ka edhe të tila, dhe mendoj se shumica për këtyre janë të tipit pikrisht për shkak se nuk kanë pas bazament të qëndrueshëm, edhe ndoshta nuk kanë ditë me u qasë që duhet në çështje të ndryshme të organizatës, por atë edhe janë shumë me kalimin e kohës. Ndoshta bash aty ju duhet. Pikrisht kjo është arsyeja. Si thonë, ka ambicie, po nuk ka ditë si me u gjetë në këtë ambient, edhe ndoshta shkolla për aktivizëm ju ndihmon. Ndoshta edhe saksisht më na tregu pse ju shërben, atë çfarë shërben organizatave të shoqërisë civile, aty në pjesëtarëve që vinin ndjekin këto module. Shumë mirë, çka ky është një prej shembujve pse na e kemi për qëllim që me ngrit kapacitetet të organizatave, fillimisht me krijuar bazamentin që organizatat me qenë si më thonë, në kom të veta me mujtë me i realizu aktivitetet e ty në vetë. Gjatë këtyre moduleve, dhe pjesëmarrësit do të kenë mundësi që prej ekspertëve të caktuar, të fushave përkatëse, të kalojnë në përligjerata të ndryshme, të kryen detyra të ndryshme grupore edhe individuale. Do thotë, ne kemi përzgjedhur 5 fusha kryesore në bashkëpunim me ekspertët, kur e kemi kriju kurikulën e shkollës, 5 fushat kryesore apo shtyllat të cilat e kryojnë atë bazën e funksionimit të mirëfill të organizatës.
pjesëmarrësit do të kenë mundësi ta ndjekin shkollën për gjatë 2 muajve. Do thotë janë 5 module, të cilat zgjasin nga 3 ditë secila, që në total janë 15, mirë po me shtrirje 2 muajore. 2 muajore. Po. E moduli i parë do të jetë menaxhimi i brendshëm i organizatës, qeverisja e brendshme dhe menaxhimi financiar. Në modulin e dytë do të diskutohet temat e integrimit gjinor. Moduli i tretë do të ketë sistemet dhe proceset e vlerësimit të ndikimit si dhe ngritjes së fondeve, dhe moduli i katërt do të jetë do të diskutoj temën avokimit pjesëmarrës, ndërsa në modulin e pestë do të fundit mobilizimin e komunitetit. Me pjesëmarrjen e organizatave të shoqërisë civile në shkollën e aktivizmit, çdo organizat pas përfundimit të këtyre moduleve dhe konsultimit me ekspert eminent, të cilët i kemi përzgjedhur për të vazhduar i ligjëratat në këto module, secila organizat do tjetë në gjendje të kuptoj më mirë organizimin, qeverisjen e brendshme të organizatës, se si ti menaxhojnë fondet, edhe si ta bëjnë menaxhimin e përgjithshëm të organizatës. Gjithashtu, do t'je në gjendje të përdorin forma edhe mjetet të përshtatshme për identifikimin e nevojave të komunitetit në cilin ata jetojnë, në mënyrë që t'i adresojnë në mënyrë sa ma të sakt. Do t'je në gjendje të hartojnë një strategji apo plan të qartë për realizimin e qëllimeve të organizatës. Gjë të cilën e diskutume dhe pak ma herët. Shumica organizatave të vogla, të sa po themeluara, apo edhe me veprim shumë vjeqar, nuk e kanë një strategji apo qëllim të qartë, edhe mandej hapen shumë në fushveprimin e tyre. Parësisht e për çka gjejnë fonde? Pa tjetër. Atëherë, ata marrin fonde vetëm aty ku i shohin dhe nuk bazohen në strategjinë organizatës apo në qëllime cilat fillimisht i kanë vendosur. Pa është mirë pas një profilizim, anë strategjit. Pa tjetër. Kështu që gjatë shkollës për aktivizëm, ata të të mësojnë metodologjinë efektive, qysh me ju qasë çështjeve të nevojshme për komunitetin e tyre në të cilin ata veprojnë, edhe me i arrit këto qëllime, pa pas nevojë me i ndjek vetëm thirrjet e hapura, të cilat ndoshta nuk kanë të bëjnë me fushveprimin e tyre, edhe për këtë arsye me kalimin e kohës zbehet edhe serioziteti siç e thekë po i organizatës. Gjithashtu kisha dashur me cek që një rezultat tjetër cilin mund me marr gjatë ndjekjes së këtyre moduleve është të krijojnë strategji më të mirë për ngritje të fondeve, edhe për planifikim dhe implementim të projektit. Do t'je në gjendje të marrin pjesë në proceset e vendimarrjes, qoftë në nivel lokal apo në nivel qendror, gjë e cila është shumë e rëndësishme edhe kemi një prej qëllimeve kryesore si projekt që ta ngrisim nivelin e pjesëmarrjes së këtyre organizatave, sidomos organizatave të vogla në procesin e politikëbërjes. Gjithashtu, të kuptojnë më mirë dhe t'jenë më kompetent gjatë aplikimit të teknikave të mobilizimit të komunitetit, edhe të krijojnë rrjete të organizatave dhe bashkëpunim me grupe të ndryshme të interesit dhe të qojnë nevojat e përbashkëta për para. Një sara, pra, tira për aplikim është deri me datën 23 prill, pra kanë mbetur edhe disa ditë. 4 ditë, po. Saktësisht, po. I në 19 ditë, po. Edhe 4 ditë, po. Ka pas interesim, tashmë organizatat e din për shkollën për aktivizëm, ka një huri edhe për përfitimet që mund t'i kenë nëse e ndjekin këtë shkollë? Organizatat të cilat kanë marë pjesë, ende një prej qëllimeve si që ceka është krijimi i rrjetëzimit. Organizatat e dy gjeneratave para prake, tashmë e kanë kriju rrjetin e tyre edhe bashkëpunojnë vazhdimisht, gjithashtu dhe ju tregojnë organizatave të tjera të reja, të cilat kanë nevoj për rëndësin e shkollës, sepse ata e kanë pa vetë në implementimin e projekteve dhe aktiviteteve të tyre. Rishtazi e kemi pas rastin ku këto organizatat e vogla, pikërisht cilat kanë dalë prej gjeneratës së parë edhe të dytë të shkollës për aktivizëm, e kanë marrë pjesë në vendosjen e inputeve për raportin e progresit të Kosovës. Kështu që ky është një prej qëllimeve më afatgjata, cilin na e mendojmë edhe e synojmë për organizatat e reja, ka aplikime deri tash, mirë po na ju bëjmë thirrje të gjitha organizatave të gjitha komuniteteve në Kosovë që të aplikojmë, sepse janë ekziston mundësia për secilin dhe pavarësisht çfarë gjuhë flasin, ne e sigurojmë edhe përkthimin për ta, pavarësisht për cilës komunë vinë, sepse të gjitha modulet mbahen në zyrat e KCSF-s, do të thotë ata do të vinë në Prishtinë. Mirë po, e kemi të siguruar edhe shpenzimet e transportit i mbulojmë për post të gjitha shpenzimeve tjera të cilat... Do më thonë shkollë pa pare, plus me financim kjo i bjenë, plus me shumë një uri. Pa tjetër dhe në fond me certifikim, i cili ju mundësën atyre, ma pastaj edhe një benefit shtes, i cili është
seancat të ndryshme të mentorimit nga ekspertët për fushat të ndryshme të organizatës. Le të themi, mentorim ma afatgjata? Mentorim po ma afatgjata. Le të themi, një organizatë cila i ka ndjekë të gjitha modulet e shkollës, në fund certifikohet dhe kualifikohet që të kërkoj nga KCSF, nga Qendra e Burimeve për Shoqëri Civile në Kosovë, mentorim për një fushë të caktuar e cila nuk është përfshin, ndoshta, gjatë temave të diskutimit të shkollës dhe ata e identifikojnë si nevojë dhe ne e gjejmë ekspertin i cili i përket fushës të cilën ata e kërkojnë, miremi me të gjitha aranzhimet dhe eksperti shkon në zyre të organizatës ose ka edhe organizata cilat nuk kanë zyre dhe ne i sigurojmë zyret në objektin tonë në KCSF për ta, në mënyrë që ata të mund të arrijnë qëllimet e tyre dhe të marrin ekspertizë. Po më intereson edhe diçka. Aplikimi, vetëm edhe kemi me qësimit aplikimi. Është si procesi lehtë aplikimi? Aplikimi është një formular i thjeshtë i cili kërkon të dhëna bazike të organizatës, do thot emailin, emrin e përfaqësuesve për secilin modul, sepse në secilin modul organizatat kanë mundësi që të dërgojnë pjesëtarë të ndryshëm të stafit varësisht prej temës e cila do të diskutohet. Pra mund të gjeni personin adekuat brenda organizatës. Patjetër, sepse modulet caktuar. Po, apo modulet caktuar, jo i njëjti individ i ndjek të gjitha modulet. Nuk është e thënë, nuk është e thënë, është bile më e preferueshme sepse gjatë procesit të përzgjedhjes së organizatave, do të thotë në fazën fillestare, ne paraprakisht para secilit modul konsultohemi me organizatën dhe i tregojmë cili modul do të jetë i radhës, çka përfshin moduli. Dhe ata mandej e zgjedhin pjesëtarin e organizatës i cili më shumë i përshtatet atij profili dhe ngrisin kapacitetet e atij pjesëtari. Okay, edhe është më mirë që bëhet profilizimi. Mirë, do të thonë organizata që ka pas vitin e kaluar, thashë ose para vitit të kaluar, par vjet po i bën, që e ka pas një antar, a mundet sërish, do të thonë për shkak se është zgjeruar si organizatë me sjellje antar tjetër, apo ju po shikoni organizata që s'kan pas antar në dy edicionet e majshme. Kemi pas edhe rast të tillë dhe i kemi inkurajuar me apliku, mirë, po kjo varet mandej në fund kur në procesin e përzgjedhjes. Sigurisht që përparësi japim organizatave të cilat nuk kanë qenë më herët prezente dhe nuk kanë pas mundësi me marrë pjesë në shkollën për aktivizëm. Mirë, po në qoftë se e shohim mundësinë, kemi shumë të rëndësishme gjithë përfshirjen dhe jo me ilon anash edhe organizatat të cilat kanë nevoj. Mirë po me qenë se ata e kanë kry shkollën për aktivizëm, kanë mundësi me kërku seancë mentorimi, si që ceka, për personin e caktum ose për qështin e caktum e në organizat, edhe në vend se me marë pjesë prapë 15 ditë në shkollë, na ja u dërgojmë ekspertin edhe ata e zgjidhin çështjen e cila ju intereson. Okej. Shkolla për aktivizëm do filloj më një herë pas përzgjedhjes organizatave të cilat do të mund të jenë pjesë e shkollës së tretë. Afati i aplikimit është deri me datën 23 aprill, mandej bëhet procesi i përzgjedhjes i cili zgjat një 3 javë dhe do të jetë moduli i parë fillon në mesin e majit, ndërsa moduli i fundit do të jetë rreth datës 21, 22 dhe 23. Qershor. Kështu që përgjatë 2 muajve do të mbahen të gjitha modulet, për të përgjigjë pyetjes tonë, do të filloj në mesi i majit. Do të më na tregu pak a shumë edhe Sara se ti e përmendë më herë që the ka organizata që i kanë pasur individet pa pjesëtarët e tyre, dhe tashmë janë fuqizuar apo janë nga këto module që i kanë djeg. A ka shembuj domethënë edhe ç'a është ai feedbacku, si më thon, nga këta sa paraprakisht mbi 40 pjesëmarrës që i keni pasur nga dy edicionet e kaluame. Sa ju ka shërbyer shkolla për aktivizëm, sa janë fuqizuar ato organizata, a ka të dhëna që ju kanë ndihmuar të zëm? Ata si organizata në bazë të komunikimit, sepse ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me ta, dhe gjithmonë e sjellin komentet pozitive dhe atë feedbackun pozitiv të ndikimit të cilin e ka pas shkolla për aktivizëm të ata. Komentet e tyre kryesore janë se i kanë ndihmuar shumë kalimin e për të gjitha këto module dhe diskutimi gjitha këtyre temave kanë marrë ekspertizë të thukt në temat më të rëndësishme të organizatës dhe tashmë ndihen të pavarur edhe mjaftueshëm të fuqishëm që të vazhdojnë proceset e tyre përpara. Në, pra, le shërbej kjo dhe si një thirrje, me qenë se ju keni një feedback shumë të mirë nga organizatat që kanë qenë pjesë në dy vitet e kaluara të shkollës për aktivizëm. Ju bëjmë thirrje të gjitha organizatave, sepse me qenë se thirrja për aplikim vazhdo në të jetë e hapur deri me datën 23 prill, mund të vazhdojsh këtë thirrje për organizatat me që jemi në fund. Patjetër, shumë faleminderit. Është shumë e rëndësishme ta ceki edhe një herë që i ftojmë të gjitha organizatat e të gjitha komuniteteve që jetojnë në Kosovë dhe pavarësisht vendit në të cilin jetojmë,
të aplikojnë në shkollën për aktivizëm. Për aktivitetet e ndryshme mund të informohen në faqet e Facebook-ut të KCSF-s dhe CBM-it, mirë po për detaje të hollësishme mund të kyçen në website-in e Qendrës së Burimeve, rcvizkosovo.org, ku mund të gjejnë thirrjen në të tri gjuhët dhe mund të informohen më saktësisht për të gjitha informatat dhe detajet e nevojshme lidhur me aplikimin edhe të gjithë procesin, programin e shkollës. Që po duket shumë atraktiv, realisht po duket shumë atraktiv, Sara, dhe këtë ato organizata që vërtet duan me mbet në veprimtari, duhet ju shërben shumë. Ja, inkurajojmë shumë, inkurajojmë. Shkolla për aktivizëm, sepse vërtet i orientën, apo jo? Në disa fusha që shepërmendë dhe vetë ma jelët. Shumë falim diri që jelë. Falim diri, Sara. E knatësi që viseduam. Falim diri, shumë për juve.